Pa ndet për mundësinë se i kum pasën shesh, i kum qit. Po getë stash që kënë nëzet pak, e nuk gazetarët me, që më s'pëdirëshin fërët nëzet. Qka, si kalmonë e intervjistit? Ja, nuk i morën në intervjist kërkosh. Si ke provu me quna i qytet tjetër? Ku? Ferizaj për shoqë që përdojnë në intervjist ama shumë. Ja, edhe nuk e din gjuën, edhe s'din më gjinë fërët. Ferizaj? Ma shumë qik nej ka rrethi, kom qef. Aha, okej. Mi, a iftojmë djemë për mëneje? Po, po, pëse jo. A pithirë që s'pishot? Ti e din kur e ki kuën për me thirë. Mis pak, më falë, dërëmba të ndërpërë, nuk jem besimi jone. Oksigen, oksigen, oksigen. Mirë, okej. A ku jënë djemë të, unë më iftu? Fatjan, Fatjona. Fat, hajtë. O, hajtë një djemë, mirë sërdët, mirë sërdët. Urdhane, urdhane. Mirë sërdët në studio, për vjenë shumë mirë që për ju shë. Mirë sërdët. Mirë sërdët. Bobi juj, prindi juj, në tha që keni talente të jashtëzakonshme. Këtha? Po. A, po. Po, edhe për vjenë shumë mirë, për besoj që gjatë emisionit keni mëna i tërgu ato talente që i keni. Po. Për të baba gjithë në besim që. A gjithë besim a i një mirë? Mirë, mirë. Te i trahës nësh? Mirë, nuk jam mëre... Gruja, fëmija, vetë. Krajt, mirë. Apo lodhëni? Mirë. Qështë për kalani? Qa, ka pak. A ka njëse zërna, jo a... Po, mirë për shkanë. Puna po e jesë, po? Mirë për shkanë. Po, unë zdi pëse po më gatroni, unë nuk jam besimi. Edhe një apy për stëris? He, a gjithë besim, të ti, haqë, qështë ko qef këtë më shëga. Këtë rrashë nështë, dhe më thonë mirë, jeni dejtë i druglit. Mirë, mirë. Allah është që që. Pa t'jenë vetër atë i bobit. A gjithë besim a jeni mirë? Po, mirë, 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 jemi mirë. Po, lodhësh? Ka pak, ka pak, që që. Gruja, fëmija, krejtë. Krejtë mirë, rahatë mirë. A sezona ka nisë? Po, mirë ka nisë, mirë. A po keni punë? Mirë po shkanë, mirë. Pa një merë. Dejtë të voglit, krejtë mirë? Krejtë mirë, mirë. Shqyra, mahani, mirë. Mirë. Atër, apo më të regone, po mrej, ty për të shë që e veshë në teshat karates? Po. Po, që këta e kom pasë në federate, e kom pasë anej, po më kanë lërgu. Po, Po, më kanë... Ja, une qësh i vogël, kështu këmë dhonë shenja që i jam marak më rej. Aha. Edhe karate jo më po marak gjithë, këmë posë qef dhe filmat të rrëk. Aha, ka rej shumë. Po, se jam konë pak ma i fuqeshëm. Edhe shpogën e këmë po gjithë shumë më qelë, më hapë, atëm. Kompë, ma mi se vandohë me e bajnë. A e bon halë o? Po, kësha bon e së të po me e kësë për teja që besenë. Jo, s'ka nevoj, jo t'ashtë që s'ka nevoj. Edhe... O, fladite. Jo, mirë jem.